Përse të kërkoni kur mund të gjeni? Ju presin mbi 250 makina të reja dhe të përdorura prej markave më të njohura. Albini Auto në Rymlang, Thyri, është partneri juaj i parë për makinën që ju dëshironi. Na vizitoni dhe befasoni me ofertat tona ose klikoni në webfaqen tonë www.autovizalbini.ch. Albini Auto, ne kemi qelsin e makinës së ëndrave tuaja. Knoqe, këshie knoqe atë. Bereqet. Bereqet po. Isha Allah nëllët. Shto që kom bogoti shto ora. Në njëllë grundot. A, shtri, heluës. Që po muj me fjetë. Ma shumë se të erin shtotës po muj. Ja. Ku me fjetë. Tonë këj malë. Vandë, rritë. Të shpyrtaj. Dhe të mjë qitë. A u quaj e qikë. Oja hungë shalli u qënë sa e vatë që me shtatë gjemë se këshë në Pasha zutin, ma gjallnike është gjithë se Martini me ketë familje vetë në Zhvicër që shko me bo këtu Kosovë, Kosovë s'po shihët, se t'i shakonën me tokën në vend Martini ta, pali ku kësha më rinë s'farë zgroda, kësha më rusë tash, po këna qëllu në vend t'likështë. Oj, basurë! E këpo u t'avëm këtë qikë vend, me lujtë me telefon me TikTok në set dhe, ja! Një, thë të zdukë, malëshurë! Oj, malëshurë! Ha! Kallë babë, ka më ju qëmë, babë. He, ljuë, të kajem, hëtë ho. U qëmë, a ti? A kështë fjetë iqë? Po, po mi. A ke po në e onër? Ja, së këmë po, ja. Pëllë me? Ja. Jetë ho. Si ti? Allah, e mija, mija, pasha zotin, qëre. Unë e mirë jëmë, lesh një e pak më kallurë, kur po të shë ty gjallnike, e kërë për të shë ty që e kisë sënimin e gjallnimit e nuk je si kërë shumë shoqetua që ka e me treja që rrinë flajnë të këtën anë një mëhet edhe baba lorë të vetë zguzojnë asë me shku mi thirë kur të shkonë mi thirë pa hiri kur të hinë sëmë e me telefonë ndurë në të këtëkni i në qërë ditën i në tranun ty i sholla zërë të trunës me mësysh a pja qëtë babës një kohë hajtë api që tu se tani do të me shku të landë, minë reqë. Ti me shajtë, se shkoj vetë, a? Ja, ja. O e diva, lohi që ti sre. S'mon është me nejtë. Ah, ljumi unë, ljumi o zëtë amë imërë. Oha. Bo, në e sa të gjumë kofë, ja? Unë të apu në bakove, në kjotë. O, që ka jemi. Lohë të të tri, ani, hajtë, për ty për hotër tonë edhe njëherë i lohë. O, kry, ba. Ma për është, pak. O, kanë, bol. O, falim mirë, o. O, kre, o, ilumi, pasi, dhe kom. Ko, kërë, s'ko të që? E, do, ilumi, se kom ty, o, ba. O, kaj, o, falim mirë, ja. O, më kom të madinë, që e lovë jam. Ani për të shkoj të abitokë. Haj!
Po, këtë qikat, zoti, forë dreqë, shka një hanë. Oj, shola në kësë me të hore, dhe se valë, ha. Më zvetë, u boshti i ndi të sëllë. Të li falak pire, të li falku lire, hajnë me të temi në vetë, se të dhe një të nëmësë. E, dhe një ohë, dhe një ohë. Sa qita dhe një për veti? Jo, bë, ti doshna me të qitë, bësht mirë. O, falim mirë, e këshon pi bashkë. Ka shë rritë, nuk ima e vogërë, kur të rajsh atë isha me s'pi kofën se dhe bishti. Ja, ja. A ku do në diska tjetër me shë? O, ju, që ka jemi ju, s'pë du ku zonë. Heq, amo heq. Pa bukri, pa ujëri, pa ku zonëri, shë që shë të më ti. Që ka të bimë të tonë? Për ti që të kofën, unë për shkojtë të vanë. Jo, unë shkojtë të vanë. Ha? Unë shkojtë të vanë, në qësë, ti dhe u lështë pje kofën e hasë. Ju me qka pëse dhe të rohë shi, më konë të në vjetim dhe... Mos të një në shkoj, të dhe. A më bonë është njove? Ja. Dhe u në pje kofën, të të vëftë një. O, falim një shumë. Ani, ani të rohë. Apo që ditë një bosë? Ha? Keni me kofë këtë kërë ndurë, që më në thonë, ku i në të rënëm. Që ndoshë me shyë që të një herë. Që të në herë shukon dhe unë e marë mirë. Mac? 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 Me se të të më imë zëmë qashtërisë dhe mu? Mac? O të hungë? A të kanë qitë me hungër? A? A? Qëshja? Ti malësori atë ka shëqë? Këhi ma pora t'jep ti me hungër të një për vetë? Malësore! Oaj bi! Falë babë. E pita kofën falë mirë do të lumës. Do të mirë në shala. Apo ma pje i shimin e vanë me shkëti qësë? Po qëshjo? Hajtë lusë. Që është nuk dikja që i korë, me thoni jo. Qërë bostë, ju kësha preferu, ju kësha sigjeru, a që është përthojnë, krejtë ju babalorë që keni qika gjemë, me orë me marë i rune këto onë. Me po, që është është që ko halo halal dhe vlakë. E ju, që kanë qërë ditë të minja, që? Hajde, bo. Që, me faktëni. A ma zaman, jo, unë e mu. Jo, unë, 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 hajde. Jo, jo, jo. A ke posë dityra? I kom krejt tana, va. Për me? Tana i kom krejt. Së kom vetë asë njëherë. Cëllë lënë për të dëma shumë? Për këtë qëtë? Una? A matematikën a gjonë shqipa, a ne i gjonë të hujë, anglisht, a... Shka? Gjonë shqipa, për nuk ka fërë kjaq muziken. Dhe më bëka kajtora? Këngtore dhe më bë. Ani që kemë. Ani që kemë, ani. A më ngë? Oj. A më unë të kam. Mësë Si farë që është përkënojnë kongë më zvetë, bishë më thonë kongë. Unë se di që kanë ato, ba. E di që se dinë, po të thëmë. Edhe në kënëfsh me kënu kongë malësorëqe, kongë popullore, kongë shqiptore, ju aty me dollë mu po e mes me po zonë. Zonin me ta dollë. E mes me të njës malësorëqe. E ti po shka bojnë, shumica. Dollën aty këcinë, mas po këtë kënojnë. A ma t'ja qësëmë? Unë. Unë qëtë t'ja qëka. A shkëtë të shkëjë unë, a shkëjnë a bashkë? Ja vla shkëjnë a bashkë. Hej, lumi, unë i lumi që t'kam. Pasoni, kërë më thejke baba, pasoni e me e madhe në këtë dynja është e vladja cari, a gjamiës dishë, është e shalimës. Që? Milionat me t'i dhonë, miliarda t'i i bënë vivë si me s'të vim pjela. Unë shkëtë që t'a e kam. Qirat, hojde pojde, për manin, Martini, mingje ki, s'për du me full keq, a i pare ko, mal ko, val hara haco. Ja, dhe Martin është i mirë, bërë. I mirë është ta i mirë, po ma ko atë gru për dësu, dhe i ka qitë minë veti, dhe me qitë fare, po më dhime, valoj shkoj përsh, dhe me lënë lëzë heqë për masë. Jo, bre, dhe të ta mani ka është e mirë? O, bon, ha, që është të se, së fare u dion, unë im konë për to, kërë këm pas shku me lipa, e mura në qofë. Dhe pas ditë, ne se ti e re, se di këtë sanë. Qa me bom? Hadi që kemë shku në të dhantë. Hajtë. Se vis të alo së të Lirë.
Haide. Haide, bărbuț. Vallohi më ritan. E di si dhimën po. Ja, ja, hiç asta një çe. I rujën e postanin. Vat hom shandosh. Apo do kënd të vajmë ti? Po, çu shë, çu kam po e di si pasha zotin unë ku mos më ort 3 muaj në shtëpi. Unë jam gjendje me talon ty komplet to kish faki e di si kur vi vesh ma ndrysh ma mirë çi bon. Ata çet. Kur ti më ana, çes pa më lëje. Vat hom. Gati e kryte në dhemë. Po të shkullote. A pëngën babën të shka? Po mërë që që gjithë shkat nga i visë falë. A po maknën një kongë bërë se ki zonin pushke ki. Hajt. A i u rehiteli, o i shajkis, me knuhat me Selman Kadris, e pushke mo dhe i dha sërbis. E pushke mua dhe oj padlon pre vojvodën qaj kapetën Selmani. O qaj kan kom se një staga i vo ta u kon. Se një staga i vo ta u kon të milici e u kon. A je que o zëtni ka thon unë u qove o Selman. E kam që gjina në prom me të morë ku je kond jo që s'ke ardh. A ka hongësha zamrën ta hongësha. A në zhmije pagarushi dyshi. Nga më qëkano, a thëm dyshka? Faj. Mirë shumë po më këno zamrën qëkano që aki zonin poshke je malësure, patriote, këdo në kongë populore, kongë për adhërije, kongë për... Që, shumë, se në më në kadrijin që e kënurë, za me makënë, që pu... A në konë tremë, ja ka marë poshke në kap klapë, po mati që kemë, ja... Ka shkuaj vakë, a ti po du më të thonë... Ja, vërba për s'ka shkuaj, ma... Më vjenë kecë, po tamë për s'ka shkuaj... O, loj, nga shë për të thonë që kemë... A ka njerë që kanë harë luftën... Ti si konë heqë e lime, që ta është në prak dhere që e patëm para 20 vjetë, mas para 60 vjetë, po ani, njërë, ngëmë. A për ngëmë, babën, në shka. Për vë pak e në makaporja, ju që jëmë lakë mitorë? Në këtë du porë, stupë, irën, se këtë mirë, stupë, që e di mu ka tikë, për ty se, për babën ty për sanë, sanë së në vëjnë. Po makaporja, këshurë ma ka komercialist një, ma. A për din shka për dhe me thonë e? O, pa shërë, thonë, shanë qikë, ngëmë qikëme, mësëm bë nërëvesh, mësëm qapë, du vështë, du më ngu. Po nuk di o babën e qëtë... Mësë më këthe fjollin të ti. Kështë pak privuë, pak ma dafina. A di ku shumë? Ja. Qikë, po qikëme, se onë e për dije që s'pëtë... A që o me bullë, këtë, e pështjellë? Jo, se dhe. Tanja? Bënë shtu, ka cilët, e përden? Jo, shka, a e trenu, baba? A e trenu, a? Baba, mirë, kur ma mirë së konë. Po, më po të thëmë, qërë, Tanja, me një koncert ti merë 10.000 euro, qëke? 10.000? Jo. Dë koncert e bini Mercedes, po të ka dhej drejt 3.0, 4.4, 4.4, që ta shkuë që më... E të po? A? Në përgjë ato. Pa ka lidri? O, hiqë më së më përzime ato se nuk i di... Lumi bije këta, hiqë. Nga më dëngjoni. Nuk i di.
Po nuk i di bre bo. Ani. E ka një të mirë valla, s'ka dhe ka pas fyre kërë që goti për qëtë e dhe e ka pas bo një freestyle. Se dhe, a dhe shko në freestyle? A ty para ty? Ne. A? Që unë s'ka dhe. U konë me një studio, edhe kam pas shti qëtë e ka pas tistu vetin, edhe qëtë i murë kom të ka pas një far freestyle e bëken. A? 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 U? U leke si qenë ka pak, po shumë e bon të shodin. U? U? Bëke si pitbull. Ta shisholam kujtuar, po këtë se di, po vishë pja këtërëmski. Vishë po du me të kalëzot ty, me të qitë në vijë në pi ka pak, me të animu. E këtë shë ka pak. E kam një milion dësta, biba biba la kosta, unë e bona i pori. Basta, basta, mija, rasta, rasta. E shë ka thonë, shë kam të i plasa, i plasa. Pam, pam, vi me gju, pam, pam, vi me mshu. Pe nante nante spis, vis me kalash kena gju, vis me kalash kena gju, vis me kalash kena gju, vis me kalash kena gju. A për dhe? Bava jemi. Ha? A jemi. Ha qëko, ha qëko me redhanë, se shku në larga e tani, qëko, se dhe shik po bje, ha që kemë? A taknaj në kongën që e di? Ha? A taknaj? Ani që kemë, haj, ani knuë. Oh, mori qiko si del në të bjeshke, t'lumë shi në kom të bol mirë po hece. Oh, t'lumë shi në kom të sa mirë po hece, nalë moj qiko diqka me dvete. Allah t'kup që kem, Allah t'kup. Ngo. Vëllë që kemë farku e ka orë, më paskon për para, para luftës pu, koncerte ka pas ka 2 muaj, 3 shko ishin, e marshin pare me thosë. Tash më këtu kanë shku s'pingon kush, në mu ishbe që kemë me hi pak ma, ma ka dhorota dura, ma ka... Pa, më sëmë brëzimo ato. Ani që kemë, ani, ani. Ani, shko meri dhe ndë, haj. Unë po shkoj për marrë dhe, shko që kemë, e shije ma. Haj. Pa, që ka jene, ju ka tek. Për me kësi kom pare, së më kom me bo kurve. Së po më gënë, me pas hima ka repi. Qështë e kësha bo punën unë, punë për mu. Këti kom dësta këta. Që i kanë studiët bitat e sanë, këti e kësha bo. Këtë po unë i ka tili. Një koncert vjen për shtim, 100 mjerë këtë rrungë shka në Amerika që. Ka do kongë të mira. E ka ato 1 milion rrugë, 1 milion vija, 1 milion opcione, cila melodia me mujt mi bonjët, një mi kopjet mija, e me mujt me shkip, mi që ka u shkip shqiptaria. Gjuj për to, aaa, luj për to, aaa, gjuj për to, aaa, pa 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 pa. Ka mirë. Jemë shëllëm, ba. Qashtë. Me hongër kanë hongër. Pa. Ngëm, ngëm që kemë. Pa. Herë këj pisi. Martin. Anja Martin ka ba. Martin Qani, ngëm. Jo, pa mamë si tu jashtë. Hoj një unë e para ti e që kemë anë. Hoj më rritë me taj, di që është më shfar pisi. Ta shkëshërë këtë janë njësë më lidu. A, gruja manike që shtoj, Patrike që shtoj, a që e ketë në puna, ketë a që. Jepi morëm rogat ka që ka që këta nëzirë duqin e parë me nashtimi lakmu. Pa i nuk e di që na parën se dojnë. Hajtë, babë, se i ka për vete, ato hajtë. I ka për vete, për shumë, mos këshur fart me marë me të mjë, se ty be që e të pishaj. Hajtë. A, zhalniki, a je burë i forë, që shje, si je, a je fardolli, a vlodha mërë. Juuu, për që fartë. Që ka bostë, që shje, si je, a je mjë. A të ka mojtë shneti. A, o reqë bërë bostë, o reqë. Hajtë. A, së po mund në rëni pa dollë të vajtë paka pasi. Ja, ja, Smuje kom, unë gjështu me dështu. Unë gjështu, unë gjështu. Apo him rena? Unë gjë flatu, him tani, him, po rrim shtu njëherë. Apo him rena? Pse shine me kërë, se afruve, këtë gjë nga tash, edhe ullo prita që po him rena, kejtë.
Ta shta qire dhejrë. Jamër, a vlodhëmër. Juuu, bësa, që aty. Që e qëshini? Hojde po ide, me lanë qëtu. Na para borë, o knaqëm. Ojri posto lëshkë. Gjallniki e pasha zërë. Shka me bon aty gjallë, shka me bon. Qështu? Mirë vocit, a vlodhë ti. Shaj ki punt. Ke qëshini? Mirë. Bacabib qësh është? Mirë. Dada e mine? Mirë janë. Mirë kofshë, anë ma shëshë. Mirë, pasha zotë, mirë, ba qështu? Erda, prom ka mord. A po? Prom, erda, po. Lëshkë. A? Je, e shova, ma njikin e shova të të vetë, e kononën pak pa shef. A? Po për ta e, ma të kallë të zotë, a? I shola i desh. Ja, i shola shloshe. Ta hangërt dreshi gojën, ta hangërt, mos o bashen. A ti be bolë meqko konë. Ta marrë. Pa me bolë. Për vjeherë teme je të gudzu me foqës si e fjallësh? Pa i tash. Pasha zotën, shona pishtushet, nuk bashen maseratin, te këti e shadjiset në dhe. Se po nëzehes. A i të një ma shëshë, me të një fëmija me të një të foqës e fjallësh, mi thonë Martinit isha dhe desvjera, pasha zotë në dëjonsh gjëna e malë. Daj me i koncert, në një kështë të hongër mishë, sa së të ubi më konë. Vetë lumë gojë, ashtë netë pashë isha dhe të një mëzë. Mirë, besa mirë, u bo më rakë për nëndë vetë. Sa se gjonë, o. Mirë janë, mirë. Zëtë Patrikë ka shku në Francë, ka shku pak në Lyon, po. E ka njoftu një shikë një spanjolle. E mirë, aje spanjolle e shikë. A zbonë një spatë shqiptorë ka vesh spanjolle. Më zëbib, këto shqiptorë janë tranu shikat të tona. Se ti shikë për vete, ti shikë për vete, pa cabib, po janë tranu pasha zotë të dollë dothë desh, të dollë... A për shë që kamën? Jo, krejtë si janë tranu. Ka dhe që kamën? Pasha zotë, bëtë, kur po të shoshë ashto ti shala... Mi mos zotë se... Ja, bëtë, ja, mi hek të sanë, këto janë demode, pa cabib. Hej. Do ma prish shikën. Mose, ne ma shikën, shika 3-14 vjeshtë u veshë kësun të... Do këmon prish, o bav, ja. A për shkën Prime për zotë, e bravo, shkollën mos e le, pa shkollën mos e le, se nuk banë, unë e ja paguj me konë nevoja, qëfar zamot e ki? Si nevoj që mi ja paguj me ja përmanë? Qëfar drejtimi ki mo? Automekanik. A? Automekanik që ki? Me traktorë. Me hanishorë. Me hanishorë? Pa. I thash, unë, i thash, shko për nëzimi u shjellë sa ja automekanik. Ja automekanik do shta, edhe... Një me e bërë, aja ki dirë traktorit ulljen? A? Ujen? Ju, bo ju që kam. Po thot traktorit e ki dirë dhe ujen, po ju sa los ka morë minus. Ha që ja dirë dhe më stanin. Din kemi, o vokim ja dirë ujen? Që shkëllës të shku me matë mekanikë, unë kur traktorit e mjeshtu s'kam nevoj me që. Kur hit? Ta përmën shu shikim medicinë, ose shu dikë. Qëmen? E në shia me do. Bajen! E në shia. Po jo ka nuk smuhi kur jo. Jo sa hi. Ja, me to me lë Mi janë rejtë brovën se s'pëm kollë në qëllës. Traktorës, s'pëm kollë në qëllës. A tja u qësën e juve ka i kofë? Hajtë, zemrem, që te ka një kofë? A nare, po, shumë tamel, thujtë atë zemine shumë tamel. Që tja tamel se kjo është i jithë. A vlodhe mërë pacetim? Po do më mëllëzu, a? A i një krejtë mërë. Mirë, bo qështu. Mija, vete. Po, bo këtë. Shna shra. Erda, ka marrë pak, erda për nëndë manikje se t'ka lëzove? Po, jo t'i be pak, jo pak, po këtë ke orë për tëmë. Se t'kushtë, psa kështë armën po atë, kur vjen mi milëshën 100 migrenës akëtu. Ja, ma nuk ka se, nuk... Se hëtë vje prapë shkoj 4 dytë. Erda pak për se betë, me t'ka lëzove drejtë. Hardja një kur. Nështë A një, mora vesh që... Falim mire, mora vesh që gjolli të paska gjithë një shpanë njëllë se pak o shqiptore. O ti gjolli, pali shka mu konë shqiptoreja pra palitë, që thujnë. Ju bëftë një. E njërë gjithë, bëtë. E daltë fore, shqipt full. Kur ta shpi punës ta qilë dire, mirë më romë atë thëtë. E ju aje ha, hu, ha, ha, si din auto rëtë lu guhën, asë far guhën të full. Po kini dalë fore, ju ketë gotë, shkaj një janë. Morës pi ju vjenë. Morës për ju vjenë, klina sa të mundi e bënë Shqiponjen, këshë na patriota, të të mija si vjenë për shetë. Pasha zote më zikë me Shqitelia në gënë, Patriki, pasha zote më zikë me Shqitelia ka shku ka morë, me Shqitelia, në usë në Francë, asë i valëcijeri më thujë i ditë. Ja, ja, kanë shku në Lijën, thash kanë shku kështu për shef, më shetis, e me kësisë. Të bese prune këtu në rëgurë, në buga. Nuk ka shef. A një zërë. Ja, nuk ka shef. Martën, katon, në bacabita, i këti bërë shumë dhanë në lopë, pula, në prajabarë, këto për gërdit e djali. A? Ja, zërë. Po më shet pusra, po dhe. Po, ja, pasha zotë, po alergji. Ose në bojnë këta erën e gjonë, ose këtu ju bjetë fikë që kemë. E ma mu, i rujnë bashkë dhe ta i komu mësu. Me kanë mi rujnë dhe? Me mu. Ja Patriki, jo pasha zotën. Kanë marë. Gjollin tonë. Jo marë pasha zotën. O jo që kemë se i bjetë fikë të i sparetër, i sarretër. Shika jeme. Që t'gjemë foqët kuqë, bjemë shukëni, kjej për të set. Shika jeme, blogere. A petin të shkonë blogere? Ha? Skena në bagjera, o të gjojnë. Ja, vishë për automekanik mu me më vetë tanë. Pa, ja, ja, nuk... O, fazë, dhe lesë. O, lukën e bagjerit ja këmë blinë frikë. O, be, a, pëtina të lukën që pja e i këmë blinë dhenëve. Po. E, pu e kina, bagjerë, ja.
Me që ato pe shtuji me traktoru, pe mushi e qese që posë pli e lanëve. U kuj ka harru edhe që shumë, a disë e zërë shumë me hek pli e lanëve. Si beton bom. Jo, bre, bace, o, blogjere jam të thonë. Del në Instagram, ajo, ko foshin e ve, i ko 400.000 followers i ko. Së Instagram? Po, a pëtë ti shkonsht në Instagrami? Ja. Zdi në shkonsht në Instagrami? Po nuk konsh bre dujnjoja, o shika bocet, kjo, mose n'go bacet n'bi... Kjo, bacet komplet motorin e traktorit në tukë, mose n'go bacet n'bi, nuk konsht jeta... Me shpunë, me abocita, me kejt. Mose mer shiken qa, nuk konsht jeta, qëre, ti, malsore, n'go bacet, nuk konsht mizhën ki n'den bobs. Ma ti këti bo, këti bo fëll. Shika të sodit, pos, a ki bo botox një tonë në her? Ha? Filera, a ki bo në her? Ja. Ja, qështë natyra që... Zotit, ha? Ma nëmë shiken më se të të tarosi shapur bil veshit. Qështë me e kilon shiken pa botox a pa filera. Shka ta. Mi shumar pak të edhe. A qëf drejt që qëf, në pik gjumë të grafsh. Piti ti t'kat në tuk bre pis. Më do ma prif qitin. Bacabib, që ajo shik. Të t'ven me thonë që nuk ban qashtu. Ja, ja, ja. Natural është ma mirë. Ha, që shka fol zotë. Me dhe në dhe ja. Me që shka fol zotë më rëftyrën të lejë. Nein, nein, nishtë gë fundën. Salat frutav më hongër në sabba, më hongër salat frutav, mu shumë shlafrok, jo mu shumë të me të dhejve. Pitën e flim për porë. O ta hongë shka zemën. Qarë ju jetë në fëtë, ju jetë. Pitën e flim. Kë këtë i bjetë fikë, ju kë i njëra e zekë. Detelina salot e lok na qesh se vish lanbe. Pa sabib keni met për mas. A ti shumë për porra. Pak me shit sa ti. Kur më skuf, sa për porra ti shkesh kuti. A ki TikTok tonin? Ja. Instagram a ki? Po nuk i di çka janë ato çka. As nuk i di çka janë bile. O nuk i di. Ha? Po ti ti po do për ti pe di. Ma ka bon nevojë jam. Okej. Pa shka ty nevojë? Nuk di pse i kam thonë baba, po i kam thonë, bre, i kam thonë. Mo. Mos ja, ti na vin për pazar, po më shit. Po, shka. Po, po. Fleste. Ju më po shoh zotën. Qëre, shika jemi ka 300.000 followers. Ajo me një postim. Shika jemi. Shika jote na shta mundet mi post, po ka men krye. Ota, o, qëre be. Shus bë po. Hatat, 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 fol fol, fol fol ta hom, hatat. Mos më kesh. Hatat. Bacabib, shika jemi, ku jo mos ti marr ti merr 20.000 like me një postim. E qika jam, e, kur gjo më stimo... Me të shkapi merka, me të shkapi merka. Fistonin e vesh fistonin mini e reklamon për Zara, për Prada, për Gucci. Me nërë me thonë, di është të dojnë. E që shdo me shkoj e në dynja? Ha! Që është në dynja? Në dynja, në... Pa jo, ka Instagramin e fojta, i të morve është e ka të verifiku me tik. Pa... E ka me tik, a... Aaaaaj, tikin e nu... Mos shroj, baca bi, mos shroj... Ka me tiqki, që ka e me di shka fitën? Jo me tiqki, po me tik. Qa si dhe me tiqki? A di shka fitën që ka e? Ti mjeri dhe në krejt, gjatë gjizun që i më pazor, dhe tërë kila gjothit. Qa? Me njësh, me halal. Sa Instagram, i ti ka dhe ka 300 me tiqki. Ato, keq njeri kur nuk të pojnë. Dresh, po, i nëson kur jo? Te ngu babën tanë, e te ngu nënën tanë, ti me meqë ështëton. Në vend me dalë mu ba foto modele, e në vend me dalë atje, aty me shku në për shisha bora në për kësisanësh, e shika jeme, e lusën shisha bora, dhe ishme me shku aty për me ba një storje, shika jeme. E shka me ba atë? Mo të mo, mo të mo, e shika jeme. Me hi aty, me hi si mjegë, me zdi me dalë, me zdi ka ki shpijin. Qa? Po ju më bapu në zbëja si sen. Vete, vete. Kom zot, kom zot. Sosa hoti. Qika ju të t'vjen shpi. Vet, vet. Edhe a guzo me vet ku kije. Për vish vete. Hajde. Sosa hoti. Vjen ka 3-4 i sabojt në vore. Qësht kryet neja. Ko neja që zga të kinë 5 në sabat. Une kur nuk bëj për e vet babën. As bile së shkoj kur kum për e vet. Në tre mas dite më mdojlë që ka em të këte në nëzat drum. Do të më mkallë që shkëm e gëllë në bukë. A di se më nëjma për para si a që zonin e zi? Që? Kini metë për masë shumë. A e më nëjma që ka jota? Kini metë masë shumë. Ska perspektivë për juve. Bacabib, nuk është kjo, ngëm. Bacabib, ngëm. Shika nese ka më të bërë për burë. Mos kesh këptë shika bosët nese. Ani shka, kejt, dhe vojë që atodhë jemi. Ko është tonë? Kejt, na. Kejt, na. Arinia, po, na. Qysh me i ka 2 vjetë, 14, 15 se i ka bo? Me prit, me prit! A ke martu për nej qik ti? Me prit, me sikti! Sa vjet i ka po qik e ju të e mërë? Shika e... So! A? So! Qi po ma ngu, qik e në tem, po thumë martu. Sa ti ka bo? 29 e banjë qëtë është. A? Po. 29? Po. Halo bisherir! A ku ndosht mi jemi hit? Ja, ja, nuk e ka po së fotin qërë, e ka provu njëherë me bugar u konë. Kaka! 4 vjetë. E thuj ka... Kaka! Luta! A! Në bugar! P
Po. Edhe ku gjo? Po nuk jo shkoj, bacet. Po s'ka provojë më pala. Edhe ti e le. A? Haçi marr. E le. Po çore, dashuria. Kamos gabo më nat me smiti se të prish. Dashuria nuk një gjini. Mosh nuk dashni. Çfarë dashni më me bukare lë? E, ja ja, i ka dështu, nuk kanë shumë me shty. A diet kungën kura ko në Serbia e por. Jan bo bashka ja me bugor. Më na shkatru ti bugore të kshim jalo. Po ja ja, nuk kanë pas, nuk kanë shumë me funksionu bashk. Nuk kanë përpuf një di. Ja, ta ne kemë marrë... Po më nuk kanë përpuf një di. Aha, nuk kanë përstosë. Ja, ja, nuk kanë përstosë. Atër me një zëzak, u konë 4 vjetë u konë në Livje. A, va, va, va. Se nuk pja gjonte. A? Se nuk pja gjonte. Po kështë më pas një të kështë gjithë mirë për vjetë. Ja, ja, nuk këmë vetë, shika. Unë nuk i përzinë. Ja, se nuk këmë vetë. Po unë nuk i përzinë, shikë. A, peni. Balas nuk po të vetë, ka. Ja, ti bën pas. Ja, ke se po tan Agi Martin po spot vetka. Ti ki gojt non stop. Da da mine se kur ti u ka, çështë. Ah, sai. Çesë, a? Jo, sa, jo, po çesë ka po se fjalën me fut fjalën në mrom të porët. Ti mas por. Ka po xhek se bol drejta të fut çika. Nuk takon mas por, më thon nuk po vet ke shika jote. Se shika emër një fjalë keq që smunos me fut. Është manekenja, është modelja, është ma e kërkum janë këto rrjetet sociale. Petri. A komen. Ha, ko, prosh, pasha zotë, pasha qëtë një metë. Po që është bagi martë me, me, me moshkoj tjerë me shkua? Me buka? Po. Po tash, një dashurie... Me zhëzakni. Dashurie, a? Po ja, ja, nuk, i ka dështu lidhja, pa të sabib. I ka dështu, u konë me njatë Shqipnizë, bërë në cullë. E, ku kam sukë, se paska gojë. Po, me njatë... Sa e paska qitë një shinga, tash mo... E, po, tash, dhejti del në foka... Kënjepja me grekit? Dhejti del në foka, dhejti del në foka, tash nuk... Shka e orë, Martin, këtu, mës ma pështjel të të mërtë, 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 mërtë. Unë e jërda pak me të po ty. Ma shumë e po non në grusë. Edhe, po, kështë e non në grusë, e po ma, po kam e shku tash me e shku të bokë, se ta kam shefa dhe qyftet në zeta. Edhe do asim. A veç me kribi bere ka lipa kompletni. Edhe kip, ko shef. Edhe kip, anë. Thash e kam njetë me shku me po pak bacabib. Edhe po, një herë me shku sante, se sante jam të misht, atje. O? Po, po. Po me ko po flangu. E thash mos e jam, mos e jam, thash. Një me bazenokin që shë ki? Mirë është, mirë po shazotë, mirë të ko pish njëtë. Ma shumë po shkën të ajë se sa po vjen të na. O. Ma shumë për donatosi se... Me bo me ta rosë shpull... Jo, vëllohi, pa hajt, preke, preke... Shyret për ftyrët, që se këtë janë fjoll, datëzimin dhe batëzbib. Mosë më shtëse... Këtë fjoll, batëzbib dhe datëzimin. Që të e kom, boks të ekrit, më shëllë në bollë. Bajanak, mosë më brekni, mosë banë fmi, kacarot, të ashtë me... Zotë të vrofë, a bajanak. Mirë paguj, ko qitë mirë. Po që është duhet për bajanaki ma shumë se vlaku vlaun të ka bonona. Bojonokin, ja, bojonokin. Ja, i në tranok kretjo, jo një shpi bodalishe. Bojonokin ja ka bojgjyshe, ja, jo një shpi bodalishe. Bacabib, kam shef me fol dhe shka. Kam shef me fol dhe shka, po nashta kjo shika, nashta sosht mirë në prezent. Ja, fol, na nuk shefëm, kur gjo. Ja, kret, që, unë i kalzë gjithë, shka kem kalzë gjithë? Hajde, kalzë. Fol. Bile, bile edhe nungë me pasirë, këtu po, ku ka shku, me dhunë kë shim dhe. Bacabib, kam, ule pak edhe për, mos e sheli punën e bajanokit, thash pak me asi. Ha. Një djallë bajanokët e kam pa morën në nëzicër atje, a i ka pa bo letrat. Po në nësikojmë... Ato që këtë sa u konë, vipi këtë... Po... Që ne e këtë qëtu asë i fëllë që u konë? Po, i smitin... Edhe është visa, shka s'po morën. A? Shka s'po morën. Ja, është sigurim me një diskotekë, po në nështë. E, mirë. Po... Thash ka marë mu bo fjallë mirë, bacabib. O? Po... Anë... Mu bo fjallë mirë... Për shik tonë. Prompë që e këna këllu. Po. Hej, a i të ranua? A ke lujta? Se mërë qështë. Po heq mës me postë, asë një moshkull këtë dënjo. Heq, në shpeje moj qikën temë të njëtën, e ati pisës ja. Bacabib, du të me vetë qikën mas pare, me bo dertë me qikën. Ja, me muski që ka folë, që ka të vendosë baba. Që? Halo, na e qojnë a kaj me këmë. Halo, si këtu neherë. Bacabib. Halo, s'mu ka bo shpje ko pliraj mu, s'mu ka prish. Bacabib, gjalli është gjalli mirë. E ka 3300 franga ka rrugën. Nëse qaf drejt është ai e di? Po e di. 3300 franga ka rrugën. Edhe gem to. I gem to. E ka ble BMW-n noje tip, noje tip shtatshën plak të re. E çe tash. A kreti pasha mirë është? A zotë djali mirë është? A. E po sovjetiko. Është a 27. A 27, po e pretaj. E prit? E pret. Prima? Po. Mirë. E pret. Po ti bën 30, që kemi bën 17. Kur ti bërë 40, soj për në qëken? Bacabib, kur ti bërë 50, so? Letash, mos... A të martu qikën me babë, gjysha! Ujë! Së për djelë morë, bre, mu në më konë, si qika jute, bre.
Po si që jem gjallë, unë alos me pas dik. Pa lisha pas ke pas me bo me qik temen. Po ti për qik tonë, kus të ki gojle për ki gojle për temen, a? Ti nuk i drejt mu përzi, bocit. Por tët mingja, që aty ku ka drejt, ba ca bim, ka këshur mi më martu shikat e mija ku ka dosh vetë. Nuk ju kam përzi ku. A, për qa, ta jonë me nxirë, ha, ka! Prekozën, u shuja ka dhonë të birit e dreshit edhe pare ka hongër, për shikën teme për prekozën. A, për qa, ta jonë më më hakë mira, po të ishë tash më mi këthy epizodet mua. Ja, ja, epizodet e një se tash. Ja, nuk është me të këthy epizodet, po shika s'ka drejt me full. Kur thot mija, mija në venbob, zonë që ashtu? Po, a? Po. E, kur thot mija, që ashtu do të me konë. Gjalli është gjalli mirë, pak maj moshëm se ti është. Njallën ka me ka, pak të gen, pak maj shkurt, e ka ma shkurt ka pak si. Shintehe. E dim. A bo, gjalli behane s'ka. Ma sport e ka dim që e ka fulli. Ai ka din çka e ka thënë. Unë nuk jam sigurt çikat e tua. Unë kam 15 vjet. Ti the që për kozë e ka 29 vjet. Ah. Ah. Hajde fal. Ah, çfarë? Tu po selon. A ne vishë stokën me me, la ka vardi me vanë me vanë. Ma vanë. Ma mirë çështu rahat. Se sa çikat e tua në bagëriste. Po vesh. E, ma si ti çki ma si çka? Unë kam dushin e parë baca. Ka, ka, çat parë pranë ti. Manikja ka dushin e parë. Prekozja, ti merë kur zhon, ti merë 70.000 franga në mëtë, ti merë me reklamë me sene. Qështë doni, jo rrini me dhene me dhij, e këshu në kupu jo shojnë dhejtë me dhijtë. Holki ka ndonë në asfalt. Vak, të donë kënë arnu qështu. Me shqit që kënë asfalt pak. Me shqit që bëmë a kjo shqit në asfalt. Te të dira asfaltin e ka pru. A? Te të dira e kjena. Bëmë a kjo me bëmë shqit në asfalt, bëmë a kjo halot apë alicur shika. Se nuk e dinë se të jesë në për kodrë në përsanë, nuk e dinë. Që me thmi në tëmërë, asë i kanë vetëllat e veta, asë i kanë hunë të veta, edhe vesht i kanë nuk dhët, i kanë nuk qëllë. Një po të thamë se që aty në fëmijëve shërën kimi janë po. Malësore më shëllë gujen. Hërë dhe kur? Gujen më shëllë, se të kam so ky. Ky me grudë vetë. Ti me grudë vetë. Ki mu këthi si që një romës. Ngarë, mu e mërë shka për të tonë. Ti me orë që tu me një postë... Se s'ka të zëllë të romë. Edhe, me një postë të qi. Ti me orë mu e në shtu, ki mu më thonë muë. Ajde, a vëse se du me dhe më mlonë menë. Që as halili së pranën, që ki fëmi. Pasha zote që ohi del një internet, hini ka pasha... Kur sa gjoll? A petë një që ti mërën, a brezë të kom vlo? Që është të duhet? Shëpë që ti brej bërë? Në më thonë si interesu më avon qikën për bëgjënë. Kur hiq? Me dik, pra ne, me adon ati, kur jo? Mëse diskutoha? Që hinë shuhe në unën? Ja shtash, shtash smojnë për besë. Në në urdzu, pramë. O? Ka rësit në kod, në sapon. O? A i ka dorë kukë i knina. E shalë e një mazë zotë. Ashtë pak ma herët sa kjetë i shkoj aja sestra, mëtra medicinale, javaj një vestaçke. Mirove, që vetë ju ka bon kretë. E shalë e një mazë zotë. Bile tha, tishtë tha, aja tha, nona tha. Më konë djenë Martini, tha, ta shëse, po tu të që po desë, bo. Hinë shëse që të njështë. Ja, për bata bivë se kur pesho, që është të që televizori. E jarë gjitë me këllinë, e për rrëtë. E vjera s'ke, a? Ha? Ja, vjera është misk. A, bata bivë, me bo me po, ajo është të vesh me si zoj, shrehe. Hinë shrehe, në unën, se gjuna u halit të është të nditë në digitronë në televizor, u halit, peqet Big Brotherin, unë e jek, ajo këqyr, unë e jek, ajo këqyr, mës vetë. Aj, më zemë, kështë e kini mësoj, kini bojnë anë në bëdallë e isë, pasha. Ja, nuk mojë, sëtë nuk mojë, se jam të shku se edhe jam përgullë, pasha zote. O të gjoj, pasha zote, jam përgullë. Hinë shenë, onële e një 500 euro, bile. Bile shtë dru të dimi të bëjë. O, bacabib, 500 euro, unë më nëzë i alash vjehrës, bacabib, pasha zote. A, një leni mi pa prishtë, ta marrë dhe nëj vëqë me prej për dimi. Po thamë, le anonës një mjerë, o, ti se anonë në ki. E mire, ki që anonë zbohët kërkush, lëpo. Kam i damë. Kur, kur, kështë s'kim i damë. Kujna? Kur? Jo ma është kjoja, kështë bacabib e kështë. O, në për veti, ti për veti, oj lëpë, se une, une... Ka mu shkymar, bacabib, për para, haj, ka mu shkymar, ti një zli. E ka mu Po pa tash atë vjerra. Ai vjer baba kia sot është nesër sot. Edhe unë më rekomandoj 70 vjet. Ja më nona rënën bën. Nona jonë është e fortë. Ë? Është e fortë. Se ku pe shosh ato zhrymë të jar gjit me ta se po gërdit na pasha zotë mos. O shoh. Ka ka. Ja, as nona më ka bën halal. Sa u kon jo, bile 3-4 herë që ai ka kon prezant në çatë. Ka thonë me ty jam e kënaqur halal ta bëj. Unë jam e kënaqur për vetë, shoqër. Jo, më ndonë. Ti ku do ta bësh vani? Ja ty vallai, ja. Pas po vjen kur më bën. Inshallah na ban halal tonëve, malsor jo, e ti ke obligim mi kyr plesht, moja më çka po të them. Ti çu. Ti pim shana. Hapi syt po. Ti ke kshyr. Hapi. Ti u bën. Unë kam shëlluar, ja, baca bi. Çka? Ai gore hiç. Ah.
Hai që kemë. O, hai që atë kongën për nonën nashtë, ta më s'pi butë të zemre, po hejnë për shë. Hai të vla. Me ta glon një kongë. Kong? Me lën sy po e knoj kongën, karanu mali për nonën, që shndra jetë shkoja shpejt, duket kur me tas kam nejt, në shpit e vjetër në katon, para syve ndel gjithë kund, trokat ndere zemra mdigjet, unë e tras, ajo s'përgjigjet. Lot për nonën s'mun pëj nali, mali saj i ronë sa mali. Zoti madhë sa lot m'kan ra, bënja lule në dy një. Lot për nonën s'mun pëj nali, mali saj i ronë sa mali. Zoti madhë sa lot m'kan ra, banja lule në dy njën. Shushur se e kina nonën gjall. Mes gjëshive pëthën bol. Qashtor, Basabim. Shushur se e kina nonën gjall. A peshe, ngoj është ka të më thonë dhimta për nonën, Basabim. A peshe është ka të më thonë, kur e dënë nonën me shpijet të masi. Po ti dërishtash, bërke se si më kam rime, po tash po fëll një për ta. Quhin. Alo? Ima ta shenë kjo, po veç e ka që shtu se. Oj, ma një kjo. Ta shë kjo e ka përri. Ma një t'folle, t'folle. Po, që, ja që erda, e kam përësi që bapa të në qepë e jabi. A ma vish pa ka ogreju të. Po, men, ja, ma. A ma vish t'i këllu qëka. Haj, troshtë që erda. Thuj vjera sprejtëm ti mu sako zhonë se erda. A ma. Oj, ku not. Mu paskon e mirë t'kisha thonë ku dit. O e dërsh. Që shbë e drejt që të rëft aty ku je, ku si je, po që është bre, s'po të vje mora, a ki nonë ti, po që është bre, pithu burit të në vlavit temës, si me po nonën bre, pa ftyr, bre, pise bre, ma prishe këtë vlok, këtë pëzë, ti pat vramë se lo. Ajë se erdha, më një kjo erdha une, le bre si që ti pat zbim. Mos shoj me nonë, më më një kjo, mos. Se ashtë edhe nonën ta shon gruja. Ma, mos, ajë se erdha. Qu, heq, heq, s'ke pas nevoja së marrë heq. Ta hangrë gojën, ta hangrë drejshë, se ku je vetë budalli, ki bojnë dhe fëmi trollane, ki bojnë budalli, qështë të përrinë nga? Ka po qështë barë dhe kilonë, qërë, e shikën dhe vojke, kilonë me në të në shumë nasi. Qërë me vetë me në së pasë bonë, kap qërë nonën se e kjo obligime dhe ti. E këshyri, vaqë! Hap jasut nonën. E këshyri! Hap jasut nonën. Ti ku për jetë se? Shëllë internet, ha që shpitum, shkët të virës, qafe. Edhe më një të folja. Qëre, shiqi ka mu bojnë nëse betë me të martu, moj e mërshka po të... Dikë, shalën e po, o qashtë që kemë. Kur jo ma mirë des? O qashtë. A po, që kemë. E po, shpo, shka me bo? Shka të thash. Njës, s'kem ku e qoj. Ju pe di, ju pe di, kur kem të dhenë, shka të thash, që më thesh jam njës, o po, pe di. Qëre, boba, po të lama netu një diska. Nesër, ti rritësh e bonhësh, vjen vjetëna, si kur aj. Mëse harë që ka jam e kur babën edhe nonë. Babë edhe nonë, kur së në bonhët kërkosh. Kur mësë më nëtë që jashtë anonës dhe babës të bonhët majdoshën dikur qëtër. Vallohi të mashtrojë deri sot të fitojë një farë interesi që kanë pitije. Si ta kryjnë që ato në lëtë qesin. Nonën edhe babën këshyre ndash me pohajnë këtë dënjohë dhe në qeterë, për nëryshe hupe, për temel, vlavi jam nuk o të e po, e hongër drejtë që ati pido këtë mirë, po hanë, te ku t'i shkanë, okay. Quhina mrana, jaluna nonës komën me vajulliri, se... Veç edhe një pëta kam bërë, folje për babën nonë, sët u bon kua që veç babë e nonë ata do të miren, kër kush heqë. Po, pasha zotin, qështu e nështë? Unë kam një rujt juve si
Quti. Përse të kërkoni kur mund të gjeni? Ju presin mbi 250 makina të reja dhe të përdorura prej markave më të njohura. Albini Auto në Rymlang, Thyri, është partneri juaj i parë për makinën që ju dëshironi. Na vizitoni dhe befasoni me ofertat tona ose klikoni në webfaqen ton www.autovizalbini.ch. Albini Auto, ne kemi cilësin e makinës së ëndrave tuaja.